Etan vjenim thëtë kam zemrën e mirë, dhe njëm njeri mirë, dhe ku i keq nuk i bëju, dhe va du njerëzve të mirë. O ti djallë, a falesh, a s'falesh, apo dë gjenet, a s'po dënë. Që ki zemrën e mirë, ku që kësh ndilë kja mjeti, ta shtinë në rëngjelë, rëklak, s'ka nërë ta shtinë të të shpë. Zemrën bërë papë, si në aeroport, ose si spital këtë bëjtë setin, e të kalëzojnë ata ma mirë se ti që ki zemrën. Ata të kalëzojnë ma mirë se ti që ki zemrën. Në spital, a ma mirë të kalëzojnë ata që ki zemrën, a ti? Po, po, ata të kalëzojnë. Jo mërë të mirë kam zemrën, jemi shnosh, top. Thotë, nuk dhe vetë ame. Ti veç heshtë, unë, ju po ta lezoj, e tani ta të regoj ty, e ta se, po, po, edhe thotë, je zemrën të shnosh, po zemrën e të lomë. Ko, ko për mu. E pa shansë, të kukë për sësë, këru zemrën edhe në heret. Që zemrën e mirë që përthu të kam, ta shti në lëngen mirë figurative, natyrisht, se si në lëngen atje, s'ka nevojës, se dinë Allah ati koshin pal, po dalin skenat atje vetë, se qëfar e ki zemrën. Po po të thotë vëllohë që ta dënë të mirën, më le të thema shumë se të vetë vetës tonë. Ti vetë dhe të mire për dy njo, të ispe dëmë për aheret, po të du për aheret. Falë farzin. Sunet e sabahot është më i fortë. Sunet e sabahot është më i fortë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Rakat al-fajr la tad'uhuma walau taradatkum al-khayl." Rakat al-fajr la tad'uhuma walau taradatkum al-khayl. Dy recitatet e sunet e sabahot mos i lëni edhe se nëse ndjekin kuaj. Ushtëria për parëma, që ka luftu? Me kuaj. E që nënë kuptan, dhe nëse vjen armiku për të njekë, o shtu afru, mëse lese sinitën e sabahut. Që kuptohet? Atë që rëndësit ma dhe ka. Dhe, ka thonë e bikuar, prapë, për sinitën e sabahut, rekat al-fajri, khejrimin e dënja vë ma fiha. Dyre që atët sabahut janë më të vleshme se dënjaja, se dënjaja dhe që ka kante. Laj, laj, lallah, laj, laj, lallah. Dy recate sënet të sabahut janë më të rëndësishme hadithajshës, më të rëndësishme se sa dënjaja dhe qka konte. Po ku e farzi pastaj? Nëse sëneti kaq i madhë, kaq shumë lirësëm, ju ku e farzi? Me, sëneti me farz, pësin qilën tokë. Tash, nëse kaq se vabë ka sëneti, po farzi, pe them këte, mi abo me di e vlazneve tonë e motrave që ka hupin, vetë se vapë, me sënete, e lërë më me farëse. Po, më s'lasëm tash për pasuja të antitë, sa gjenohë i fitojnë, se pëse kjo është edhe ka atë kunder të në. Ka atë kunder të në, sa gjenohë i fitojnë, por vetë se vapë, sa hu. E tanë vjenim thëtë kam zemrën e mirën, dhe njëm njeri mirën, dhe ku i keq nuk i bëjën, dhe u adu njerëzve të mirë, o të djallë, a falesh, a s'falesh, apo dë gjenet, a s'po dënë. Që ki zemrë e mirë, ku që kësh ndilë kja mjeti, ta shtinë rëngjelë, rëklak, s'ka nërë ta shtinë të të shpë. Zemrë më brëpap, si në aeroport, ose si spital këtë bëjtë setin, e të kalëzojnë ata ma mirë se ti që ki zemrën. Ata të kalëzojnë ma mirë se ti që ki zemrën. Në spital, a ma mirë të kalëzojnë ata që ki zemrën, a ti? Po, po, ata të kalëzojnë. Jo mërë të mirë kam zemrë, jemi shnosh, top. Thotë, nuk dhe vetë ame. Ti veç heshtë. Unë, ju po ta lezoj, e tani ta të regoj ty. E ta se, po, po. Edhe thotë, je zemrë, e të shnosh, për zemrë, e të lomë. Ko, ko për mu. E pa shansë, të kukë për sësë, këru zemrën, edhe në heret. Që zemrën e mirë që përthu të kam, ta shti në lëngen mirë figurative, natyrisht. Se si në rëngel atje, s'ka nevojës, se dinë Allah ati kushin pal, po dalin skenat atje vetë, se qëfar e ki zemrën? Po po të thotë vëllohë që ta dënë të mirën, më le të thema shumë se ti vetë vetës tonë. Ti vetë dhe të mire për dy njo, ti s'pe dëmë për aheret, më po të du për aheret. Falë farzin, sa të më shpenzonë së njëtë, elhamdulillah, më stik dita pa i falë 5 kohë në masë. Dhe për sërës sënetet sa të mëjsh, se se va për madhë. Sa të mëjsh, pra kë e falë sabahën, sënetet një acis, hajri madhë. Sënetet një qindiz, nuk prish punë, sepse dha shto sënetet qindiz, thasë më e fali, nuk ka shumë peshë, se të tjerat. Sënetet drekës ka, po jenë punë, jenë za nuk prish punë, andaj në regull jena, në këtë qështje.